diskutuar për rezultatet e jashtëzakonshme të punës së madhe të USAID-it, si dhe për bashkëpunimin tonë në të ardhmen. Republika e Kosovës ka bërë përparim jashtëzakonisht të madh në dy dekadat e fundit në shumë fusha. Megjithatë, prania e rëndësishme e USAID-it këtu dhe vizita juaj sot nuk janë vetëm një shembull i partneritetit të fortë ndërmjet dy vendeve dhe popujve tonë, por edhe tregon faktin se Kosova mbetet një vend me potencial të madh, me një rini të talentuar, me një ekonomi në rritje dhe me një demokraci të avancuar. Përgjatë më shumë se dy dekadash, USAID ka qenë katalizator i ndryshimit në përvende të ndryshme të botës, prandaj ne ju jemi mirënjohës që edhe vendi ynë ka qenë përfitues i shumë projekteve të cilat janë mbështetur nga populli amerikan. Në emër të popullit të Kosovës, natyrisht që falënderimi është i madh për këtë kontribut të popullit amerikan. USAID ka kontribuar me më shumë se 1 miliard dollar në forcimin e institucioneve të Kosovës, në demokratizimin e vendit tonë, në ndërtimin e ekonomisë të qëndrueshme e gjithëpërfshirëse, e në shumë fusha të tjera që ndër të tjera ka përfshirë edhe luftimin e krimit e korrupsionit. Vetëm gjatë mandatit tim si presidente për këtë një vit e gjysëm, USAID ka kontribuar edhe me mbi 73 miliard dollar mbështetje financiare nëpërmjet grantit të objektivave të zhvillimit me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Me këtë synohet përmirësimi dhe bashkëpunimi ndërmjet qytetarëve, shoqërisë civile, bizneseve dhe sektorit publik, në mënyrë që komunitetet që jetojnë në Kosovë, qytetarët e Republikës së Kosovës, të kenë pozicion shumë më të favorshëm për t'i adresuar sfidat zhvillimore të Kosovës. USAID ka qenë një forcë shtytëse dhe, siç e thash, edhe katalizator i ndryshimeve pozitive në vendin tonë, e në veçanti në tri fronte të rëndësishme të cilat janë të lidhura drejt për drejt edhe me punën time si president të Republikës. E para është demokracia, pra zhvillimi i mëtejnë i demokracisë në vendin tonë. Fusha e dytë është sundimi i ligjit, një fush e rëndësishme që ne e shohim si parakusht për zhvillim në çdo fush tjetër, dhe e treta është të drejtat e njeriut. Por sigurisht që puna e USAID-it ka shkuar edhe shumë më tej se sa kaq, duke qenë mbështetëse e projekteve nga shëndetësia, tek energjia, si dhe zhvillimi ekonomik, e në veçanti, si që din qytetarët e Kosovës, ka qenë shumë me rëndësi mbështetja ndaj popullit të Kosovës me vakcinat kundër Covidit. Gjatë takimit sot diskutuam edhe për fusha tjera të bashkëpunimit dhe më konkretisht kërkova mbështetje për përpjekje tona për eliminimin e dhunës mbi baza gjinore dhe natyrisht që jam shumë e lumtur që mora përgjigjen pozitive nga ana USAID-it për përkrahje në këtë drejtim për ta luftuar këtë dukuri e cila për fat të keq është shëndruar në pandemione këndë globit. Dëshiroj t'ju falenderoj përsëri për vizitën tuaj dhe kam knatësin t'ju rikonfirmoj se Republika e Kosovës do të mbetet partner i juaj i ngusht, por edhe partner kredibil. Ju mund të mbështeteni tek ne dhe tek bashkëpunimi ynë për t'i arritur objektivat tona të përbashkëta. Edhe njëherë në emër të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës, falënderime të përzemërta për kontributin dhe angazhimin tuaj për ta ndihmuar shtetin tonë që të ecë përpara. Thank you. Thank you. And thank you, Madam President, for your very kind words. Sonja, Presidente, për fjalët tuaja të mira, nuk përshkojmë askund, këtu do të qëndrojmë. Jam shumë e kënaqur që jam këtu në Kosovë dhe në mënyrë që të jem dëshmitare e shumë sukseseve që kemi arritur gjatë dy dekadave të fundit. Gjatë këto disa ditve që kam qenë, kam pas mundësin që takohem me pronarët e bizneseve të rinjt, udhëheqësit e shoqërisë civile e partnerët e tjerë. Dhe jam shumë mirënjohëse për mikpritjen e ngrohtë që ka marrë nga të gjithë, si dhe bisedat e drejt për drejt, edhe të sinqerta që kemi pas këtu, e që është një shenjë e partneritetit dhe raportit ngusht që vendi im ndanë me Kosovën. Në diskutimet tona, kosovarët kanë theksuar shpresat e tyre për një
të ardhme më të sigurt, më të prosperueshme për fëmijët e tyre, e që janë të njëjtat ëndra që edhe amerikanët kanë për familjet e veta. Nga viti 1999, kur zonja presidente përmendi, USAID-i ka investuar më shumë se 1 miliard dollar në ndihmën Kosovës, ndërtimin e institucioneve, rritjen ekonomike, e shumë fusha tjera, por përpos, jo më shumë se sa dollaret që kemi investuar, është partneriteti ynë që kemi ndërtuar dhe që jemi të bindur se të do të vazhdoj të forcohet gjatë dekadave të ardhshme. Ne kemi qenë dhe do të mbetemi të përkushtuar që të ndihmojmë Kosovës, të zë vendin e vetë brenda institucioneve europiane dhe euroatlantike. Do të jemi këtu që të ndihmojmë për zhvilluar një sektor energjetik që cili gjithë më shumë bazohet në energjitë pastër dhe të ripërtritshme. Edhe sikur se jeli thash raport gjatë bisedës zonjës presidentit, që tjetë një sektor që do tjetë shembul për të tjerët. Prioriteti ynë mbetet që të ndihmojmë zgjidhjet e udhëhequra nga vetë Kosova në mënyrë që vendi ytë të bëhet një vend demokratik dhe i prosperueshëm për cilin keni punuar shumë për të arritur. Gjatë bisedës që me zonjën presidente Osmani e cekëm se ndërtimi një të ardhme tjilë do të kërkoj një partneritet të qëndrueshëm mes të institucioneve të qeveritare, shoqërisë civile, medjave, qytetarve, dhe duke u mbështetur në nevojat e qytetarëve dhe duke arritur rezultate në reformat kundër korrupsionit, institucionet qeveritare do të forcohen për të realizuar atë premtimin e demokracisë dhe ne do të qëndrojmë këtu të ndihmojmë. USAID do të vazhdoj të ndihmoj një zhvillimin e një gjyqësori të drejtë dhe të panëshëm, me që rast edhe do të ndikojmë në zvoglimin e nivellit korupcionit dhe forcimin e sundimit të ligjit. Gjithashtu synojmë që të mundësojmë të rinjve që të realizojnë potencialin e tyre, që të realizojnë shpirtin e tyre ndërmarës, energjin e tyre që të përfshien, të hynë në fuqin punëtore dhe të ndërtojnë vetë të ardhmen që ata dëshirojnë të shohin në Kosovë. Dhe ne, USAID-i do t'jetë përveç kësaj edhe aktiv në ndërtimin e një ambientit të përshtatshëm për zhvillimin e mëtejmë të sektorit privat dhe ku përmes së cilit edhe të rinjt me ideja të reja inovatore do të arrinë potencialin që Kosova meriton të realizoj. Në fund fundit, ardhmëria e Kosovës varet edhe nga forcimi i sistemit energjetik. Ne do të jemi këtu që të ndihmojmë në diversifikimin e furnizimit me energji elektrike, do të ndihmojmë Kosovës që të bëjë tranzicionin drejt dekarbonizimit dhe edhe më duhet të them të jemi qartë se normalizimi i raporteve në mes Kosovës dhe Serbisë me njohjen e ndërsjellë në qendër është mënyra më e mirë që do t'i ndihmoj Kosovës t'i përmirësoj raportet e saj me vendet fëqinje dhe me këtë në këtë mënyrë rrjedhimisht edhe të zë vendin e vetë në mesin e vendeve tjera në kuadër të integrimeve evropiane dhe euroatlantike. Pra ne do t'jemi këtu për gjitha vendet rajonit për Kosovë, edhe për Serbi, në më rëqyrë që ti të bëjmë këtu të krijojmë një mjedis ku të rinjt nuk do të shohin të ardhmen më në duke për në vende jashtë adheut e tyre, por do të shohin një të ardhmen e vendet e tyre ku do të rinjt, do të ndërtojnë biznese dhe familje. Dhe ju dëshiroj shumë ditë të ndritura në të ardhmen.